diventare in aria e gastire questo tempo. Poi parte dall'università e tiri non compai. Quei ministri non hanno mai stato parte dell'università. Se ti è andato figa, non che sei se tu. Se ti è andato figa, non che sei tu. Mario, guarda le studenti. Guarda studenti, ce ne è te. Nuk na jep asë një shërpim të tërë për jetës studentore. Po na jep lukse, na jep ulljet e dreqare dhe Armani, me paka ulljet 5% e, po ka ulljet për njërim që pakuj pantalonat e mija Armani. Ne nuk kemi një transport për qytetas, një ullje për transportin për qytetas. Nuk kemi biblioteka, ku studiojmë. Nuk kemi ullje në mese publike. Nuk kemi ullje në transport. Nuk kemi ullje në fotokopje. Po shfarë? Kemi ullje të dyqarët e mbëla, kemi ullje të firmat e mbëla, të cilat nuk në interesoj për jetës studentore. A është kjo një respektimi partit, a është kjo një respektimi kartë studentit, dhe për vërtetër, kartë studentit u lëshua nga bashkia dhe jo nga universiteti. Është kjo një respektimi si që për në vene tjera, le të marim Kosovën, Kosova e ka 20 vite shtetë. 20 vite shtetë da shumë shumë mirë se ne, për vjeti ka shumë shumë fisarë se ne. Qfarë të bëjmë ne? Shënërim, pra studentat sot janë revoltuar për protestojnë në mënyrë për mos respektimin e pakit të universitetit.